Për të dytin vit radhazi në qytetin e Pogradecit janë instaluar pishina të hapura në liqen, ku zhvillohen trajnime noti dhe gara të sporteve ujore. Nisma është ndërmarrë vullnetarisht nga ish-kampionët Sotiraq Iftica dhe Vladimir Mato. Risia e këtij sezoni është rikthimi i sportit të waterpolos, i njohur ndryshe si futbolli i ujit, i cili nuk ka funksionuar prej dekadash në Shqipëri. Iniciativa synon të trajnojë të rinjtë dhe të hedhë bazat për formimin e një ekipi të ri. Waterpoli në Shqipëri ka mbaruar, domethënë asnjë ekip nuk merret me waterpolin. Po ne do ta bëjmë për qejfin tonë edhe për stërvitjen e notarëve. Ato portat i kemi bërë të gjitha, tash të vëmë tapat edhe fushën e waterpolit dhe të fillojmë që të bëjmë edhe sportin e waterpolit. Llazi Kërxhalli, një nga lojtarët e parë të ekipit të dikurshëm pogradecar, vlerëson përpjekjet për ringjalljen e këtij sporti që do të zhvillohet gjatë sezonit të verës. Mua më bëhet qejfi që Pogradeci ka akoma njerëz të apasionuar, sepse pasioni ngadalë ngadalë po vdes kudo. Nisma që kanë marrë këta dy shokët e mi që janë pogradecarë të thekur, mua më obligon që të jem pranë këtyre dhe për ndonjë ndihmë të vogël që mund t'ju jap. Gjatë këtij muaji parashikohet të organizohen gara noti me pjesëmarrje nga Shqipëria dhe jashtë saj, si dhe maratona tradicionale Agron Ruvina, një nga eventet sportive më të rëndësishme të qytetit.